atë gjën që bërë në prajnë. Ata dhash përgjigjen time. Ata dhash përgjigjen. Se keni një përgjigje njerëzore, kështu marrëdhënie njerëzore. Jo. Po çfarë? Sepse nuk më konsideron mua kundërshtaren e tij. Pa, i më tha sepse kemi marrëdhënie njerëzore dhe kjo është përgjigjja e dytë që më tha. Të parën ma thej që keni një marrëdhënie njerëzore. Po ja e dyta. Dy përgjigje brenda 5 minutash? Jam e keqe kur më trashin zonën. Jam shumë e keqe. Po. Ajt bol tani, se s'du me të folë. S'du me të folë se duat përshoj zërin, të shlop zërin. Qepe. Mos përshoj zërin, pra. Mylle. Mos përdor me të. Mylle. Mos përdor. Putin do një pa djeshka, ty e më lerat. Po më zemë të shketi. Pa djeshka janë... Kaq bëj, kaq bëj. Do punojmë gjithë jetën për të bëjmë pa djeshka realizuar. Dhe ti, do t'a vlerësosh të gjithë. Edhe të mbushësh kokën me gjëra, do të punosh gjithë jetën. Pa tjetër. I kam moshon gjithë jetën time. Tu do t'plas në gjithë lojë situatë. Të mund i keca pësira bosh. Se kuptoj e qafate. Më vërte se kuptoj e qafate. Më lodhe zërin. Më lodhe zërin, vetëm kaq. Më lodhe zërin. Zdu të më lodhët zëri, po mbaron bigu, zdu të më lodhët më zëri. Vien ti tani se... Kujti thu shkondon? Po ti kujti thu më zëri? Qa duke mund? Dede? Po ti kujti thu? Po ti qa duke mund? Dada? Ti më duke është një palto e vjetër që kërkon gozhdës për të temë, për të varë. Dhe po të temë dhe njërë tjetër, loja që ke bo me meritonin, është një loj skipoze, sepse nuk do të funksionoj. Po kusht të pyti mi goca? Unë po të temë. Maje me gjithë. Këtë qunit është vëm pas prica kosh. Po na iluminon kjo situatë. Në dukje një lojë si kur po donëte të të nëzirëte nga... Jo, nga një pa gjumësi, nga një gjumësi e jotja, nga një përgjumje e jotja. Dhe kjo që kjo është robi që të kamaru loja ati da ishë në gjumë. Në të vërtet, po? Ky ka shumë zili pozicionin ta dhe mendojnë që pozicioni ju të është i voliqmi për të. Ka që thjesht është historie. Pa mirë, ku është problemi? Kështë që bënë mirë, për mendimin tim, me apë në një kanal ujrë është lartë e poshtë. Si që e gla bënë? Që ta marë një situatën vetëm të ashtë. Ta shi po të futë dhe ty se i ka atë keshë për. Shka të bëjmë të keshë, ta këmë thonë. Këto që të për të igla ta këmë thonë unë e ty. Që qa s'ka thëmë për ty? Që i ka maru loja. E kena na problemin, e kena na historin tonë, e kem gjana tona. Qa bëni këshumë? E kena na historin, e kena gjana tona. Kjo do të bëjtë ushtë. Këto cilën për thot e igra ta këmë thonë, Graciano, dhe ta këmë kërku mos. I kam të turin shumë herën, zema. Dhe ta këmë kërku mos. E disa e kam të turin, ti e mori që ndryshme me ty. Ikore, për ikore. Për këtë gjë, Graciano, të këmë tregu në ty. Unë s'kam qëndë një herë me ty të jeme qëndryshme. Palet të jeme qëndryshme. Kom disori unë e mëna në shpe. Graciano, kjo për do me tregu që këto jam moti une. Qa kemi? Qa të bonë? Be, këmë thonë në Graciano, po e din edhe ajo. Pa besi. Jam në nga të duke me e të në të në shpe. Shumë. Qa në nga të duke? Shushunja! Shushunja ka për t'ja për gjatë. Din për më vetëm peshën të në përmejzën. Kër i del ajo sumë kakavija jashtë, i dhemë për të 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 Unë s'kam të një të loj banalitetesh. Kur ju delë shumë... Shkoke në gjurat e mija dhe shiva. Kur të delë ajo... Dhe shive qik, pas taj vetën pas qyrë. Kur të delë boronica... Tëftofet. E që kleta. Qa kene më vla? Pse më sullet prap gjithë? Qa bërë e gabim sara? Kusht të gjithë më... Ta është vërtetë? Kusht të kagoj? Ta është vërtetë? Spo le ishe të bëhet haje... Kjo ndosht ta e. Një pytje kom, Graciano. Graciano, një pytje kom, prapë. Se me ndonë gjithmonë që është për me të bloku ty se me të vërtej. Për mua ishte e thjesht historia, më trashe zë, më bërë të trashe zonin. Folja, pa të kejtë. Zdu me trashe zonin. Ja, për pytje bre, për pytje për të pësë. Po qa ka interesa jo me mbloku me mu? Ja ta ja përgjishëm, ja ta ja. Me mu? Sepsa i tipi aty që është ullur. Ka katër rejtë që unë i kam shku me qëtësi më të madhe që më kërkon mua lëve. Po pse i kishku prap ju vjafru? Se s'ki që ndryshmeri? Dua, jo, s'ka lidhe me që ndryshmeri. Ata po iknin me vrap, unë po i bëja pyti me ikën me vrap, ky më ndërynte në bised. Edhe mos të nxefe mun me këta. Unë kështu ja. Pes zodi ma. Dhe i kam shku me qëtësi, herën e parë, i kam thënë, e glat të lutën. Pse tha, po të vu për situatë, jo, duat të japë mendimin tim.
Dhe ti po ma pengon. Oriti Graciano. Të lutem se mbarova. Jo, jo, të lutem tuja. Veshitate. Jo, hiç fare. Graciano. Shkova. Hiç fare. Aq shumë Graciano e. Hiç fare. Se un ndërhyj. Aq shumë Graciano ndërhyj në për situata, vëlla. Ka ndërhyj fare. Sot që po folë për këtë. Ata kanë ikën me vrap mo të dy kë ndërhyjn kë. Nuk kam ndërhyj. E hapojnë më, më bën të ulëraz më shumë se ç'duhet. Nëse quhet ndërhyrje. Vetëm për ngritjen e zërit tim, ti meriton një shoplak me banicës. Që ku ndërhyjone? Ku ndërhyjone? Po gjithë andej ndërhyjnë. Ti jetë të cepi, andej vje këtu për të kap gjënë. Shoplak verbale, sigurisht. Pse të mund duhet evidentohet shumë? Asnjëherë, unë me këtë situatat kom një linë teme, që e kom një histori në mes. E me lene, se tani po bëndi...